kontakte të vazhdueshme. Sigurisht për shikuesit kishte me qenë interesant cilët kanë qenë fjalët e fundit Faruk apo Ukë të presidentit Rugova për pavarësinë e vendit. Besoj ju kujtohet ndonjëri prej juve. Cila ka qenë ajo fjala ma ma domethënëse e presidentit Rugova për për vendin tonë? Po besoj Sadri gjithë e mojnë men që fjalia ndër të fundit që ka qenë në prononcimet publike që ka dhonë ata mujt e fundit presidenti, ka qenë që pavarësia e Kosovës është kompromisi jonë si popull. Edhe besoj që tash ajo po vrejet më së miri edhe këto ditë, që ato fjalët e presidentit kanë qenë tamon parashikime edhe vizione shumë të sakta. Uh mhm. -huh. Kjo ka qenë mujin tetor dikur, bash uh mhm. -huh. këso kohe para 16 viteve. Fjalët e fundit presidentit historik për pavarësinë e Republikës së Kosovës. Për pavarësinë e Republikës. Që një herë njihet Faruk sigurisht edhe për si arkitekt i pavarësisë së Kosovës. Pa dyshim se po, është një themelues i shtetit mm -hmm. tonë. Unë ju kisha falendru shumë, nuk e kishmi zgjatë ma tepër. Faleminderit shumë që na prite, i lëmë shikuesit edhe me pak pamje se këtu ishte edhe Cicerone, ishte një, një pamje po, fantastike, po. mbresëlënëse edhe i lëmë me pamje. Ja, të lutna, veç uroj edhe një herë. Faleminderit shumë. Faruk ishim në studio. Po, qysh ja. Patjetër. Faleminderit. Kalofshi mirë Sadri. Faleminderit. Faleminderit po. shumë. Ukë faleminderit shumë që na prite. Faleminderit shumë. Po, faleminderit. Hajde, faleminderit. Speciale prej Ukës. Urime komandante, pas ke shkruar aty. Po, po. Faleminderit shumë. Kërë më shërbi. Ma të madhet.